dali. Futen live e dali. Po të futet në live e dali ke kushret e vet. Ti shaj o xia, unë nuk do me sha ty o xia. Pa me të prek, unë ty, As nuk do sha buda. O xia, në rregull, ti rri me ta xia. Lysha mesh. Alban Nikollit gjashtu, ty Alban Nikollit, babën e Albanit e kam kushen. Pas pavarësisht se ai është zagar, shitet për pare. Edhe unë që ata nuk e shaj o xia. Ti se jemi Dubajt, po ti jesh burr, zbrit në lagje ke kushret e tu, që është sonë je burr. Zbrit. Po zbrit Pse është. më komentues, jeni legena, pse thuni, çka të bëj? Shani. As ty Olc Nazari edhe ti Olc Nazari, hy me ta, s'kam punë as me ty, je familjar edhe ti do me të fut nga tres. Edhe ti s'më kera në qafë, brava që. Edhe ti hin. Ta tjerët hyni pra. Po ta shohim pra, le, ta shohim pra. Eh. Po ta shkoj. Po në Frankfurt më nënë e motrën mes Frankfurtit vetëm ta zbresi adresën. Mi shifshin rëpt e motrën edhe shihe mbyth mes 3000 vjetëve ashtu. Po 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 nuk e takova mes mes 50 burrave. Po nuk e takova mes 50 burrave, mi shifshin krejt rëp në gojë. Mi shifshin krejt rëp në gojë. Dali mes Frankfurtit se mi Dubajt, është burrë sone, dil e blej duhan. Dil e blej duhan, ti më kalosh mu mbi kufoma. Mi kalosh krejt fisin, mi vrash ti 80 mashkuj ke shtëpi heme, edhe mu sa për 90, hajde më vret ti edhe kalo dil në lagje më oj kurë. Po del. Se e kthy me magji tani. Unë di mi shit edhe vajzën, di mi shit edhe vitën kur të ka sha ty me nanë, po ti e rregullu s'ka gjë. Nuk ka ndonjë gjë, Alex. Jo, nëse më ka sha mu nanën teme, se jemi të shkojë shajna në nevat. Jo, jo, po është me Petrit Logun a me Albanin e ke shok Po, ngushtë. le e ke kush edhe më ka ti. sha, Po, mu tash sha e e ka vitin sha unë nanën e tani vet. ty. Jo, të tash, o e qa bën ti, o e rregullohet robi, edhe Po rregullohet. jo, jo, kanë sha nanën e vet, për mu jo. Ka ndonjë gjë. Po që aty e E ke kush më sha, ai e shajnë vetën e vet, jo. Edhe se se të ka sha nanën ty që atë ditë në në privat me mu ja shifsha të vdek. Ja shifsha kufoma të rëp mrena. Jo, nëse më ka sha, kush më ka sha, nanën mu më brim pillit. Amen, amen. Që se të ka sha me mu, mu e Petrit Logun, se kam qenë me Ore, Albani kush ka sha, ro, po. Po ti je Nanën bërë mu Albani brim Kollit pillit. të thotë vërtetën, që se të ka sha ja shifsha nanën mu në vrim pillit, ja shifsha fëmijët, ja shifsha të Jo, jo, gjatë. se jam të sha, se jemi në ca në shtun, se nesër shkën i bëni me emër, po kush ka sha, se ja ka në Po më ka si, sha me nanën nanën ty që pill. ditë me Petrit Logun që ke qenë privat, Po, ja çaj ka. shifsha të vdek, ja shifsha të vdek. Ha? Hajde ja sem pillit pra, hajde tako me burra. Pse hajde e sha, pse, pse bën bisedë, sa e- unë se lejoj me të sha aty. Ja, po hajde pra. Hajde të vije Unë e pra, a veç. ka burr. Okej, a ka burr me mu taku me burrë. A burr. Po nuk ikun Alex prej shtu, si vdek në arkivol. Pse me hikër? Po mirë, në rregull. Dilni e shishni, jo? Edhe dil ti semi Dubai, ti merru me meme, El Parubi ty ta shift motrën, ja që i ke përmend motrën e atij s'ka pjedhnoni që i Po përmend s'ke motrën pse e atij. përmend, që Mojsia nuk e ka ngacmu motrën e atij, Po, s'ka nuk pas e punë përmend, botë, nuk është mirë Ka me ndodhi përmend. keq kuptim, edhe ka Po, mbyll si? me 40 burra, ta shift Semi El Parubi motrën ty o Semi Dubajt, O, vlla. edhe ti që ke thënë e ka shfrytzu Mojsia prostitut, ata s'ka pjedhnone që e shef në rrugë dot motrën e atij. As e O Mojsi, ngacmon mos as fol në çdo lagje. gjë në janë familjare, nuk është mirë, nuk Okej, tingëllon okej, mirë. mre, jo, O po ka Mojsi, thënë live, po ka Po thënë live. jo, o Mojsi, nuk Ai, tingëllon mirë, o Mojsi. Po, po, ka thënë pra dje live Je 7 shumë orë. gabim, kontrolloje Ka thënë veten çfarë 7 flet orë o dje. plak. A më ka shpif mu 7 orë dje. A ka Ore, a keni kontrolloje folë? veten, mos fol A për ka- në emër burrit tuaj, o Mojsi. Unë, po le ma që në burrin tuaj e kam Le, vëllai. le, Po le ata, le, po le, vëlla. po le El Parubi në xia. Le ata se Po ata. le, mos e përmend hiç, o Po Mojsi. e përmend unë se di ka ka përmend unë Alex Isha. Ata Po s'ke përmend. për pse pa përmend, hale E folim me. përmend unë o, vllai se e kam vllai ata dhe kam pi Edhe gjakun unë me kam ta. respekt Kam për bë ta. bjek fish me ta përmend Alek ja shi motrën për ata më të mirit në plum Bravo, gojë. mor vlla, Ja kush bjen shi qa? motrën më të mirit në plum gojë. Veç më dalin lagje. Dalin lagje temi ja shi motrën për El Parubin në plum gojë më të fortit Mirë, çto. mor. Okej, dali. Dali, po Po hajde. s'ke pse vrat më të fortit, kush i vjen në qafë dile shit pushkën, se jo Ma më më të të fortit, më të fortit ja shi motrën për ta në plum gojë, më të fortit që i Po bjen pse më qafë. të fortit? Çka Më ka bo? shi rëp më të Po fortit. s'ka ram qafë për kush. Më të fort, ai më ka përmend mu dje, ka përmend Ne, edhe El Parubin që o, plak. di, A ti përmend familjen, ti përmend motrën, ti përmend fëmijët e Aleksis. Nane motër është turp. Okej, në rregull, po ajo ti përmend pra. Ajo tu Nane bë me- motër turp ti ke. A, a, a më ka bë mu, a i kam bë unë me me fëmijët e Semit, ja kam shit fëmijët ala, i kam fotografitë aty. O, a i kam nxjerrë unë fëmijët, a i kam Vlla, nxjerrë unë grup, a i kam nxjerrë. Ja, pra. Nuk e një gjë, o vlla. Nuk ka se kështu po. Jo. Nuk bosh mas gjitha ato të mira që ka bo ashtu. Qa ka bo? Jo, ka bo vetëm në një rëp të emotën ti shim byt, o Ale- o Alex. E t'ju sha nanën mrapa. Rëp ka bo na i buz madhe të e shim pill, siç ka paguaj 120.000 dollar me Alban Nikollin atë vajzën nga Italia që e kanë akuzu për Jo, është për me e shime. shim. Po, po, e di ti Alex isha, e di ma Alex. Nane motër mu s'mi Po, intereson. sa kish në lashë. Shisha ti ju, no Mojsi. Ja. Shisha ti ju. Po ti plum ka. Shisha ti ju. Po ti të ka. Shisha ti ju, o Mojsi, se s'jam lëpirë si kërkuj. Jo, jo, Se si punoj s'është vetë. lëpirë, Shisha ti ju. jo, jo. Opa! O, plum E, ka, të hidhu. popullit, po. më si tota. Po, hidhu mos ta e karit, ka ardhë dita, po ti di, ti di, e ka thënë edhe Leo për i video, ka thënë Leo i vogël për i video se merr karin gojë. Po, po. Pa, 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 Ti je në rregull, ti të ka ardhë dita zia, ti je në rregull. Ti je në rregull. Gjë një komentues, ti ta Aleks Vishën, Alban Nikolli nuk e shoh as me familje, as me me racë, as me Pill më si këtu. Ju shani sa doni jo, që una shit Alek Vishën edhe edhe Alban Nikollin, se i kam zhak, edhe këta kanë me kumarët e mi, edhe në burg ka bo, në Gjermani në burg, nuk i shoh më O, shumë. shumë. o, qa E, nuk i kumare, shoh se s'më le kush pas me. me shtëpi, jo budall. O, në rregull, or s'kam punë në rregull, në rregull është shoku, në rregull. Ti dile tallë po ti e di Jo, videon. pasha Allah, unë kur nuk talli E, karin, as po. me ty, as me kërkan. Po në rregull, ti e di edhe Pasha videon. të sot. E ke shumë gabim mojsi me mua. Po ti, po ti e di edhe videon Alex se e ka ti i marr karin në gojën nëpër strip clube që ka thënë Leo mlef me mua me ty ka dalë nga laja, ti e di Alex. E di që e Po ka. se ti mor po, Ha, o po, mojsi. pasha Allahun, po Alex Visha di. E Ti di edhe si, për- si? E di edhe për 120.000 dollar që janë paguajt në Itali, për atë vajzën i kam unë me mesazhe duke i shi gruan Po edhe s'mu jap se nazja nëse Ah, po, dishe. Okej, ja, s'di ka se sa, në rregull. O s'mi intereson, o Po mojsi. Alban Nikolli na shej karucin e Semit mua ty në video atje, pa të tallkarin o Alex Visha. Po na i shej mua ty, tu desh me ta shu ty ma shej edhe mu, tu tu tregu Semit. Po le. Rëp Po të le. shpis ke pra. pa ti, jo. Ja, unë e pashër di, po e kishte karuc mirë. Rëp të s'kam pa gjo. Ra, po ti, ja, unë e pash pra aty, unë e pash Alex. Are motër unë, jo? Unë e pash. Unë e pash, ti se ke po ti në rregull. Unë Mojsi, si di as nuk Am gjo vllajn ta, am gjo vllajn ta, am gjo. Urdhra fol, urdhra Nuk zi. jam të të thonë as për të folur, Jo, jo, s'është as punë për fare. të, as për kurgja. Ma gjo për një laf. Urdhra. Një laf, një shoqënore, një vllaznore. Urdhra. Një mënyrë vllaznore folet rob, jo mojsi. Urdhra, urdhra. Se të mësoj gabim, është gjë tjetër. Urdhra fol. Ma i nervat, nëse do mi gjujt burit huj, shko gjuj, që të ka bon pa drejtësi. Jo, ke shtëpia ti jam, nuk ka shkërkune. Jo, shkoj gjuj Alek, ku i ku i ku. Deri sa ta gjesh, deri sa të vinje. Po mlazhe pra, mlazhe, ha? Po pra, derisa të vijë. Po me me ai ato ai tu postu ai, unë s'du mi postu. Turp i vinje, kush të postoje, turp i vinje, kush shaje, po turp i pra, vinje. thuj aty pyetësirit që ato bë meme pra si kalamo burri 60 vjet. Po të ketë burra moshkut vjet në takoje. Po nuk i dola Alex, po hina më më kanë qi mbyll këtë shitnia. Po nuk i dola unë aty në takim ku doje vetë. Ha? Në Frankfurt në ka, në Amerikë ku doje vetë. Vjen, ku doje vetë. Pra ku doje vetë. Po ju i keni videot a bish, thjesht vjen që ata se ka frikë se po janë nxjerr. Ta video. E di ti, e di ti çka ka thënë Leo në live, se Leo nuk rren, no, vetëm Leo nuk rren, po e rren nana jeme sa rren. Për Leo. zotën jo, po qa video, fol. Po i video bir se është në strip club, t'ja u marr karucin burrave. Leo, Ka ha? qenë- Jo Leo, ka qenë Semi, e ka thënë Leo mes live-it. E ka dalë Semi, kam qenë unë çatëherë. Unë e di çat Ta video ka se thënë? Po mirë, ta bëj videon, unë e ta kthej kur kena qenë në ndërtesë. Qytë, Po. qytë. O mojsi, ose për zotën Po, je, po, edhe ka dalë. Po, no, ne, mo, nuk rrejnë fëmijët, vetëm fëmijët nuk rrejnë Alex Visha. Unë po, vlla, po, rrejnë, ti- që nuk ti- rrejnë. O pla, Jo. dëgjoj o vlla, dëgjoj. Jo, jo, ke Në që- prek fëmijën, Jam të nuk prek është kush mirë. fëmijën, nuk është të Okej, prek. nuk është mirë. Kam qenë dëgjoj. ty në Jo, jo, se a di si bën për pinch. Për pinch. Po, po, e se unë dushi, vetëm kërcënu muti. unë për zotën bën për Unë pinch. jam të Ej, prek, goja po kam tu- qenë live, më. Ne, në mu se tu po gabim. Qite videon këtu. Ha? Hajde. Të presëm. Nëse nuk është e mime, nëse nuk është e mime. Shko Jo, që- videon e atij se kam unë. Po O trena plak, unë. qa ka fol? Djali jam, qa ka fol? E, po Qite. trena, jo vetëm ai, po e kanë tonër, e O kanë le videon e tja, atij. o ti, Ja. o ti. Qite o vlla. Okej, në rregull, në rregull. Po trena unë, nëse nuk është thënë çështu aty, atëherë nuk dal më në TikTok Ore unë qa, s'm bëj. qa, fol. Po e, kur të ngacmoj ty në video, bise të ngacmoj ty Semi, tha nuk e kam babin kështu tha si puna jote që shkon për strip clubet jo, të hin ke strip clube burrash. Ah, Po, shta. ka pa video djali jam. Jo, jo, ishte të të ngacmu ty në live ke qenë Ah. ti, edhe Semi. Ata ata po. Ata Po, nështë po, ata çka thash, nuk thash unë video tjera. Jo, Di fal, çka ke. kërkej ndjesë, unë thash se Po, pale s'ka që të thonë. Po në shtatë ta put fëmija, se thot, pale Jo, që ka vetëm smonë. fëmija nuk rren ma shif deri në kur nuk rren. Po qa Vetëm ka se pa, qa ka pa? Rregull, rregull. E di, e di Semi vetë çka. Dëgjoni ka. tore, se edhe ju komentuesit si thot degeneroj, e shaje, shaje. Po Jo, ju mos- shi rob ju e mu më pill. Po va shi rob ku i keni? Va shi ato rob mu më pill ku i keni? E, komentuesit Ju do po va kërkojnë, shi jo, rob. si. Rob Si, shi ma muti. Se E, shkoni, komentuesit. shkoni, e thoni shaje Aleksin tam ditën e lumë, shkoni. Shoj i unë më thoni. shif si në kur njerëz nuk shojë. O, o Loki, unë ta qi motren, unë. Çuna të bukura. Amen. S'ke pse ma pra ka të shkretin, shin halle, shin mi. Ja, ja, se përmendet. Nuk e përmendet. Për zotën. Ja, ja, se përmendet zia. Nuk e përmendet. Nuk e përmendet. Nuk e përmend në e motur. Nuk e përmend as ata, as kërkën. Pa kam zonë ti. Nuk, Tash ti ka iko me si atë ti. nuk e di atë zia, atë janë të bërë raporte. A kam zonë zia, a kam zonë. Po tani janë gjomë aty. Okej. Pak pak ma mirë, po nuk ngjohesh mirë, jo le ç'a thonë. Okej, Atzia. Kash ka më Atzia, ju brapa ju qoftë, ta shohim pra aty. Kash është në rregull. Ai le të bëjmë he me unë ti Alex Visha, po ta them kështu. Si je vetëm prej Kukësi. Se ti je me çat do piçke, e nuk ma kari mo shifshin rob jo me çan ti Alex Visha. Po mo pse çan mor më zoti. si, se s'kam O bërë gjë zia, o bu. o zia, ma shif bota nanën mu bë gjaku në gjumë u pre 50 veta nuk i ha kari mo si. Po je prej Kukësi dalun Po çan marrë, të po bë mor asa Edhe se unë sa. jam prej fani ku marrë sot. Në rregull. Unë atë zia nuk rri me njerëz se të bëjnë me me ty, të shajnë O familjen, plak, nuk i o shajnë plak, motrat. nuk krejt shi- krejt TikToku më ka sha. Në rregull, okej. Në rregull. Jo kret s'ka sha Alex Disha, unë s'kam sha nanë e motrën. Jo, ti jo. Jo të motrën, jo kret jo. Mos e fut Ti jo. Alex Disha. Se më kanë Se thënë se këta, jena të më kanë folur me thënë ty. temi Dubai të Alban Nikolli, edhe Petrit Loku, Po ta ti ka e të bërë thënë që intrigën. ka shajtë edhe semin në Po, WhatsApp. po, po ma shif bota nanën edhe me nanë, djegun e kam edhe me video edhe Jo, fut jo, e jo, Petrit me Lokun. si, ai kush më ka Po, sha po, shkoj te nënat e vet, te i pari te i fundit. Edhe Alban Te i Nikolli, pari te i fundit, jo te edhe këtu Alban tonë. Nikolli e Semi Dubajt nga thënë intrigën ta ke boti. Ma ke boti, për që atëherë temi të Okej, merr Albanin e thuj qite intrigën. Jo, jo, së unë, oja kam sqaruar unë intrim, ke bë bjen kurant, ja kam mbyll muhabetin. Unë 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 jam me tradita. Edhe kam nëse më mbyll ka gjithë. shku menja me të bëj Jo, jo. intrigë, mbraf zoti. Që ata në qatë kohë më kanë thënë të dy në telefon me që Petrit Lukun, mi ka fut Petriti. Të dy bashkë, Albani ishte zënë me ty, do të me të ngacmu, se s'kishte byt me të repliku ty, tha ty, shaj Jo, me Semi ka Albanin i kam ka shok dalë e nga s'ka. telefoni. Okej. Al me një Alban, me Albanin kam bën i gabim, i kam kërku falje para live, i kërkoj ta Le një më të Albanin, ba, le se i ke. Ka Na hapet e shok jena. As e kam prek moral, as Jo, familja, as as unë se kërkun. prek Albanin Mu gatro, kur, mos gatrohen qifshin për jo çdo pa ditë me prek ta. Albanin. Edhe të lyt Zara gatrohen me ta, edhe të lyt O, Biqos, o Alban për ç'a e Nikolli, bane, për ç'a se bane, unë Alban një llaf Nikollin e s'kam hum punë, robi o se zia. ku rri me ta. Unë s'kam unë s'kam punë as me Alban Nikollin, as me ty, edhe edhe me Shaton Nazarin, bje sa është familjar, nuk du me mu degeneru kështu. Ka është di me thënë, këta tjerë, do e shohim pra, e Alex Bisha. I semi i Dubai, oke burra, ba meme, nëse s'ka me ta shu gjakun, gjithzoj shit vite, gjithzoj. Kap një dhe shit meme. Shiku jeti, i hingsha bab stem vërrëm, edhe ma veshin mu Jo, përbër, s'kam pa video I semër. pritshin kamët edhe Jo, duart. rob të shtëpisë o sem, se me bosi me pa pash atë video, se më ke sha. Për zotin, Po, po, turp kam të ta vi. shë, ja, ta shë unë tani sa del nga lajti. Ja, ta shë unë. Ta shë unë sa del nga lajti. Vitet E bosi më pa bosh ata. Petrit Logu, Semi, Turp të vi. nuk Me ka pa. ka Albania, as Petrit Logu nuk i von Semi do Po, çuna. ka edhe me nën. Edhe ju që jeni lojtar TikToku, unë nuk luj më në TikTok, nuk ju prishi biznes, po besoj, mos më shani se nuk ju shaj, bre, për zotin. Okej. E deklaroj që jam më i dopti. Po, në rregull, në rregull. Unë aty Jo në me ty, jo me si, jo me ty, jo me si. Jam të fol me ty. e. Në gjithzëni shit me më qona. I hangsha unë kocit e babës tem për që të video që i ka postu Semi Dubajt, edhe që ka sha dhe motrën e Elbarubit dje, nëse s'ka me ta shu gjakun në fut kambe, të tra si gotë uju kam hy në arkivol. Mos sot, nesër, mas i ore. Keme dal me ble duhani di. Edhe kush një këty për mrapa, kam një shi, edhe fëmijë, edhe të gjallë, edhe të vdek, e ka të ketë mrena në arkivol burrit më të fortit që hinë shtu. Maje men. Qëtu je, regjistroje, dil ti paguaj 1 milion dollar që të rre kalamajt e Shqipënisë, unë po të them të shifsha krejt që ke mrena, po se erdhe me më pagu me mbra sot. Me mbra sot, me mbra sot, edhe në rregull, me mbra sot, ti hiko shoku, shko atje, rreke ti këtu, ti semi do bajt, nëse s'ka me ta shu gjakun, si uju, cërka, kena hy në arkivol regjistroj, që edhe policisë, ka me të tregu veç policie, falca, ka me të tregu raporte, ka me të tregu të gjitha, ka me të tregu gangsterat, ka me të tregu se kë kërcënon ti, ka me të tregu ku i bën meme, ka me të tregu unë aty sa burje. Ti dil, e të tregoj unë ty është qartë terroristi, unë ta shi nanën tënë në Semi Dubajt, edhe babën tënë, ti shë se eshtra ti shë në Beograd. E kuptove? Kas, El Paruvi ti hash karin, ati, ja rrush karin, sa është burr me traditë ata, Ka edhe familje me tradita, vijnë e bojnë be, e majnë benë, janë familjarë, janë njerëz me kishë, nuk janë si ti nën shkërdhym se të shin motrën, të shin grun, të shin fisin, t'i shin gjallë, t'i shin vdek, t'i shin kufomat edhe ju thret policinë si që u ke shu në Itali. Hajde ma bje mu policinë ti. Hajde. Ha, ti je kurvë, je prostitutë arabe, ke shit fëmijë nga Kosova, ja u ke marrë organet i ke çu nëpër Serbi, vëllain e ke në burg, baba të ka varë veten, je kurvë, gruaja të ka hik, e ke me tre kalamaj, jo 15 vjeçe, si ke boj meme El Parubit ti, se se ke 15 vjeçe, e ke vajzën 28 vjeçe, i kurvë, i ke të dyja në tuz, nuk t'i le gruaja jote mi pa, ka 28 vjeç që është pjellë mashkull je, e kam edhe me video gruan tënde. Kaq. Kaq, ti bje. Bje. Nga dita sot me çuna nuk merrem me ta. Kujt i ngret pushka është burrë. Ai le të bëjë meme. Nëse nuk kam për t'ja shu gjakun qatij, hysha në varr të babës tem. Qatij edhe qaj se do jetë makinë me ta, nëse s'kam ja shu gjakun cërkat, mos të kalosh ti një ditë, 10 ditë, 10 muj, 7 muj, o ke me m'vra mu siç ke thënë në video ti vdekun mu, Ose do të më vijnë policia amerikane do të marrin për veshit të më sjellin këtu ça më ke bo ti tash 7 muj o kam me t'i shi edhe varrezat unë në arkivol ty maje men qit gja maje men o kurvë arabie ti je kurvë prostitutë je legen s'ke byth erdhe New York erdhe New York ke hoteli more Petrit Lokun Alban Nikolli Albani po të jetë burrë dali edhe Petriti as Petritin s'e shaj se mirë e keq e kam me shpije pavarësisht se të forculën po çata kanë me qit më prej ty maje men Se s'e di ti çka do ndodh në privat. Kështu që dil ti, te erdha në New York, si burrë tek pull, ishe me bishën në building, dole e shave bishën në building, shave edhe Mirush Burgën, unë të erdha katër ditë poshtë pallatit, nuk dole o kurvë, s'kishe bole, more Petrit Lokun, i the, amanetin e Zotit, ma heq Moisin, se s'kam gja, janë të të kërku do prej Elbasanit që rrene, shave me nënë Aleks Visha, unë do i shej videon Aleksit tani, kur e ke sha me nënë. Ti mund t'i japish para, ai kërkon falje, të fal ai e di vet ai me familjarët e vet. Unë ty ta shi fisin. Më the hajde New York, mora biletën e avionit 5 orë prej Chicago, të erdha në avion, në lokal mrena, më hik gjashtë burra me vrap. Më hik edhe aty. Të erdhi El Parubi drejt e në Zvicër, ka qenë edhe vëllai im i vogël aty, pra ne më ke shati motër shqip. Kështu që te erdha ke lagja, ore pjell nane ke kusheni jot, ti s'kishe bole me dal. Ja futën muzikë çuna të pike, shu policinë me tisenit edhe do tjerë. Hajde ma shëmuti me atë beq fallc me green cardën e kuqe. Hare, hmm? Hare pra. Kaq. Unë çuna e le të bëje meme, le të ofendoje sa doje, nxarin trio, unë i kam heq memet e këto, nuk do merrem më me ta. Ku të dalim me ta? Edhe je burr. Je burr. Je burr. Kaq, je burr. Ty të ka ngel, ti s'ke shok, ti je pjell, ti je kurv, ti je rëpshim, ty re nisa, 120 ta qifsha gjyshën, ty kujton se nuk të maj menun me komentet, ha? Ty Klevja, hajde me adresën e origjinale ti, edhe thuje qatë fjalë, ta qifsha motrën ty, edhe kush të ka rre ty qatë fjalë, hajde ti me adresën origjinale ti Klevja Serbiana, thuje ti qatë fjalë, po ti që ishe me qitë adresë, ta qifsha motrën, hajde thuje ti, Pastaj keni vlla në New York atje kam pi kafe me di ditë me ta ishte djalë i mirë, e takojmë prap, nuk është problem. Ishte alamet djali, me thënë drejtën ai vllai Klevjes, rëpt, ishte alamet burrë, edhe shiti edhe kafe. Nuk është problem me taku prap. Po, ai nuk mendoj se mërzit në punë veta, sa është këngëtar dhe në punë të veta, e kaq. Ty Semi Dobaj ta shi fisin. Ti që i ke përmend motrën e Elit mra, mund ta shkërdhej motrën e fisin, këtë rrena janë. Ti je rëp shqirt, je peder, do me ngatru njerëzit se s'ke byth, ti vetëm qëta gja lone. Ta ka shi motrën Kozaku, ta ka shi gru, ta ka shi babën, ti ka shi gjallë, ti ka shi vdek. Ta ka shi Rasimi, ti ka shi gjallë, ti ka shi vdek, ti ka shkërdhy, Nuk e di o xia, nuk e di, në emër të Zotit. Mos u mërzitni, do të dali dhe, ka dal, ka dal. Ta ka shi, ai se ka emrin Shania, ta ka shi, ta kanë shi Kebja, ta ka shi banditi, ta ka shi Fajri, ti kanë shi krejt rëpt Gucci, ti ka shkërdhy gjallë, ti erdhi me perun para shtëpie, ti kanë shkërdhy gjallë dhe vdek. Ti kanë shkërdhy krejt fiset. Ty s'ke ça me të shi mo. Edhe ju kërkoj ndjesë çuna që jam i mërzit, se ato më ranë qafë vetë, si kam ba si gja, e kam pa myll si burr kur takohem, diamanti blu kaprolli. Krejt TikToku ja ka shi bab, nan, motër, rëp, shpije, fis, gjallë, dek, kufoma, gra, fmi. Edhe unë çuna s'kam të isha tu u la unë nxjerr. Ky i kishte shu adresën El Parubit, hajde më lagje. El Parubi i shkoi në lagje. Edhe ky më shate mu, a kupton? Ty më shate mua çuna, unë isha tu la në det. Unë s'kisha as punë mi mi shit video, as isha vet nga ngacmu, nga dita sotme nuk e shaj ma qatë rëpshqir, ai le të postoj video, nëse ty nuk ta qesh gjakun, më fut kambe si ujë, kam hy në arkivol, më vrafsh ke kryshe. Kaq. Mos unë, naj shok i jemi që ka kryshe, se ti je me Allahun, a kupton? Mm, ti je me ila lila la me edhe ty Fatmir kurva, ty Fatmir kurva, një kurvë që është atje në burg, ty të tregoj unë ata heq telefonin sot as ta heq, edhe ty Fatmir, që del tu kërcënu kalamajt, je me video, ul në gjujt ka fut automatikun serbi në byth, a kupton? Burrat nuk bëjnë shtu, kur shkojnë në luftë, burrat edhe i kanë vrarë shok, vish më vrasish ti mu i shok, a i kthehem nënës në arkivol, a kthehem e shkojmë në burg, a kupton? Vish ti si burr, e tu ulesh në gjuj, je ul në gjuj, ta ka fut automatikun në byth serbi, edhe s'ke lëviz venit që është trim je. Ti shok ti ke pas dekun ata të shkret, ata që kanë shku vërtet në luftë. Kurse ti je tu lyp lule, ti har karin nëpër internet, a kupton? Ti si je ushtar i UÇK-s, ti je kurv, nuk jeni ushtar të UÇK-s, ju ushtarët e UÇK-s janë burra, nuk dalin tu lyp lule, ty i shi motrën gratë, njerëzit, a kupton, nuk dalin si ju kurva, as nuk mbledhi me grupe prostituta tu marr fëmijët shqiptare, ti i çon në Dubai, ti i shfrytëzo prostitut, nuk bajnë ushtarët e UÇK-s të, edhe unë që kam flamurin, nuk kam vjedh kurrë, s'kam shit femna kurrë, se s'kam qenë ushtar i UÇK-s. Ju sistemi që modifikon fotot. A kuptove? A kuptove? Se kuptove. Edhe kaq ke. Ti Fatmir e Cica je pill. Ha, je pill. Sot kam me tregu unë telefonin, do thras aty ke buku, edhe ta ndryshon telefonin ty. Ta rregulloj unë telefonin si rriti, në përlajtë. A kupton? Si kërcënon njerëzit, unë çuna ju kërkoj ndjesë, se më keni pa 4-5 ditë, unë do rri një muj e gjysë me buk me veti, të kërku semin e Dubajt, është e kërku forcat speciale në Amerikë për kërcënim me vdekje, që më ka bo mu, do të ther nanën, do të pres nanën këto, po të ketë bole të hypi në aeroport zbresi, nëse nuk i zhyjnë në gjykatë, mi qifshin rëp mrena. Në gjykatë mrena, nëse nuk i zhyjnë që ati robi. Edhe më arrestojnë mu, e mu s'më ha kari. Shpirtin ose më kam, edhe karin, po ti të qifisin, kjo është e sigurt. Ti je kurv, ti je legen, shove prostitutat El Parubit prej Arabie Saudite, e din njerëzit se kush je, ja shove, për me e fut në burg, se ti s'ke bole mu taku me burra, burrat nuk të fusin në burg, as nuk lajmërojnë policinë, të erdhin lagje, rri ti përmend motrën kalamaj, unë po të them, ti je i vdek, veç je me orë, ti përmendja prap, e do shikosh çka ka për të ndodhur. Përmendja kur, Shkon e futesh edhe në për live e ke këta çuna të rre për mi sha unë këta. Unë s'kam punë me këta njerëz të tjerë. Unë s'kam punë me asnjërin. I kam sha këtë për por. Po kanë një burrë në shtëpi të vinë të këjnë. Ë? Ti je prostitut, je shkërdhat, je ore zarta, unë ta shi motrën, unë ta shi familjen, unë ta shi vajzën në byth tyre. Ty të parës ta shi vajzën në byth. Unë nuk të ve fajer. Syni prostituta, rrini ke prostitutat bën. Ku të ban moral Semi i Dubajt, që ka 28 vjet pa taku fëmijët e vet, i ka hik gruaja, nuk ka fëmijë, s'ka gru 65 vjet, ku të ban moral Bela. Ë? 14 vjet e gjysë tu punu prostitut. Kam edhe unë videon tana Bela, tu bë seks, t'ja marrë në karin gojë ati nga Spanja. Kam edhe video kur ke hy me Mirushin e ke thënë jam tu shku mi marr 25.000 dollar Semit. I kam unë gjithë, i kam videot e i kam tanë, i ka Alex, i ka Rodiani, i kam tana. Edhe dilni ju tu bë për morale, a kupton? Dilni ju tu bë për morale. Ju s'keni moral, jeni kurva, jeni rëpshira, jeni nën shkërdhema, jeni të vdek. Ja hani karin e El Parubit, ma hani karin mu, vjen anja t'i bjen qafë El Parubit, ku jam unë tavolinë, që aty. Ose kur nuk është ai, ta përmeni emrin atij, je burrë. Hm? Shko përmenja emrin tem tavolinë, je burrë. Shko, shko kur, unë them el, mos, mos dalish më në internet djesa t'i kapim, nuk ka ngel ku a kap shan të merri më të malit. Edhe tjetër s'ka me ngel pa u kap kush, e da shofim, edhe këta tjerë që hynë me ta pastaj, a do i fusin bllok, a do rrinë. Ai sa të do, e shkërdhat, një javë përpara u sha me Kozakun, o dele nis, e degjeneroi Kozaku me fëmijë, me burrë, me gru, me fis, me të gjallë, me të vdek, burrin 60 vjeç, nesër të mlajf me ta nuk i ha kari i gjuhë Luana. Më ka afru edhe mu lek, I ka afru edhe Elit, i kam me mesazhe, me video, me za, me figurë, tani po e kërkojnë forcat speciale në Amerikë, edhe kur të vije këtu, nëjherë me atë green cardën e kuqe, ka me ta tregu unë green cardën ty, se mi do bëjt sa burrë je, ti dile shajnë për internet rrej kalamajt, ty ta fut karin me krejt fisin tënë dhe shok ta ti qim by. Kush menon që e ka shok Semin e Dubajt? Ja qi me gru, me motër, me fis, me të gjallë, me të vdek, me kufoma, me rëb që i ka mrena në punët e mia. Kaq. Kaq o çuna. Me atë nuk ke si të merresh mo. Është njeri degjenerum, është njeri shkërdhat, Dritoni ka thirr policinë Dritoni, ju ka shoh çunat policinë Dritoni. Edhe ti Driton merrshe mu në telefon, ti se jemi Dubajt kanë vra motrën e Dritonit në Kosovë vjet në verë, 19 vjeçe ta kanë vra, kanë desh me shit prostituta, ata çunat janë gangstera, ata s'ke pyet ti zësh emrin, merrte mu Dritoni e kam me za me figurë të qa Si ta marr gjakun e motrës, se më kanë vra motrën nuk ndihem mirë jam tu pi kokra se Dritoni, djali i ajës vet, e ky s'ka byth me marr gjakun e ajës fëmijës ja kanë vra 19 vjet në Kosovë vajzën motrën e Dritonit. Kaq burrë je ti. Kaq burrë. Kaq burrë je ti. Ti je burrë pidh. Rrej sa dush, i rrejnë ta me gifte. Edhe Ke për ta pa kush ka me të nxjerr në pritë ty. Pa da harrosh ti ashtu, se i harron shpejt. Jam lodh me ta nxjerr. Jam lodh, është rëp qirë, edhe është kështu, o Osman, o të qifsha motrën. Po merre Dritonin, vije Dritoni këtu t'i qes bisedën, a? Po të vije Dritoni t'i qes bisedën. Hajde të qifsha motrën, hajde. A ja kanë vra, s'ja kanë vra vjet në vjet. Vije Dritoni t'i qes zanin, ku më ka marrë në telefon. Hmm? Hajde kurv, hajde kurv, hajde më kurv, hajde. Ha? Tani puni urë do i hesh telefonin Fatmirin e Cicës. Edhe të guxojë posta e policisë t'ia marrë telefonin që ata terrorista dhunus përdhunus fëmijësh që nga burgu kërcënojnë njerëzit edhe shkojnë te mjek Rasimin hajde mjek mua pjellmana e mbrit mua a ke bole jo Rasimi Rasimi edhe ty Rasim pa që të shaf dje më kishe bë i video amanetin e Zotit më fal e ty e.